Shumë segmentet të linjeve elektrike në qytetin e Durësit, si në lagje qëndrore ashtu dhe në ato periferike, janë në gjendje të mirushme, të prishura, të amortizura dhe gjysëm të rëna, ato e një kërstimi për herëshën për jetët njërzore. Aksidentet nga rëjnë në kontakt me energjin, kanë qenë të shpeshte në qytet dhe periferi. Në muajnë marsi 16 vjeqar, ka humur jetën e kontakti me linjet e shtrirë në toksore në afërsi të sipërfaqes. Para disa ditësh është njoftuar se edhe një elektricist ka rënë viktimë e kontaktit me korrentin. Sipas policisë, me datën 26.8.2015, -të në lagje nr. 15 në Durrës, ka ndruar jetë shtetësi AI 47 vjeç, banues në Durrës, punon i si OSHE. Shtetësi më sipër më ka qenë duke punuar në banesën e një shtetësi, ku nga pagujdesia ka rënë në kontakt me tensionin të e energjisë elektrike. Materiali i kaluar prokurorisë rreth gjyqësor Durrës për veprimet e të mëtejshme si ngjarje aksidentale. Duke u nisur nga gjendja ekzistuese e transmetimit të energjisë tek konsumatori, nëse nuk ndërhyhet, aksidentet e rënda mund të jenë edhe më të shpeshta. Tashmë ka filluar që të vërejë dhe fenomeni i kthimit të pemëve në shtylla elektrike. Në zonën e Kodërvilës, një linjë energjie është bashkangjitur mbi një pishë. Ja çdo kushti teknik, linja kalon rrugën dhe mbetet me një tjetër pishë. Kablot janë atmosferë dhe mund të dëmtonin veprimin e gjendë atmosferik ose dhe mekanik të ndonjë keqbërësi të zakonshëm. Banorët janë të rrezikuar për fatin e tyre të fëmijëve që luajnë çdo ditë nën këtë rrezik të përhershëm. Kena fëmijë të afër, pallati është komplet nga dy krahë që keni vetë është me fëmijë. Edhe një gabin elektrik e ty mbushet me ujë, nuk e di kush i ka këto kanalizime, po. Kas ka ska përgjësi shteti në çelëktrik për këtë problem. O zotri, po se I bon, nuk e ka bërë Baba jem, po normal që i do të ketë përgjithësi, se një gjerë që shtrohot, ka një kërësor ke puna. Kus i bong do punë? Normal që i njësh elektriku, tani nuk e di. Ju shikoni vete, adë njësim i thënë me bo, gjdo për me bo ka i shtyllë të nësionin për. Problemi sigurisë e jetës qytetarve duhet të jetë në konsiderat si të institucionëve shtetërore përgjithëse, gjese, ashtu duke përfshirë dhe sigurisë teknike, ndërsa investimit dhe këtë infrastruktur duhet të jenë të menjëherëshme.